Në mërame në kaluar, Ulqinin e vizitoj njeri ndër dërë bashkëpunëtorët më të afer të kriministit të Recep Tayyip Erdogan, Ministri i Mjedisit dhe Urbanizmit Idris Galuce. Galuce ka biseduar me kryetarën e komunës e Ulqinit Fatmi Djeken dhe bashkëpunëtorët e tisi dhe me deputetet nga Ulqinit në Parlamentin e Malitezi dhe liderit e partijive të koalicionit qeverises në Ulqinit. Si që bëhet e ditër, misafiri i lartë nga Turqia ishte shumë i knaqërë me pritjen e organizuar duka theksuar se qeveria e ti stimullon investimet në këtë komunë. Ministri Turk ka propozuar që e të bë me një komunë në Turqimin të cilin një numëri konsiderushëm i populate së atjesh me përbëhet nga njerëzit me prejardhje shqiptare. Galut tha se thasë se abjenistrantes lokale do t'ja japë kadastrin e ullqinit nga përriku Osmane. Delegacioni Turk, pjesët e cilit ishte dhe ambasadorit Turk në Maltezi, me hëmet një arzit kanë vizituar kalan dhe gjamin e detarve.